Paska nga Vlora, euforia Greta në Vlorë, çfarë po ndodh? Në këto momente jemi në minutat e para të fillimit të ndeshjes. Iliri, ju përshëndes, po në fakt jemi në minutat e para të nisjes së ndeshjes, edhe në fakt Vlora gjatë ditës së sotme dhe para pak minutave se të fillonte ndeshja ka pasur një atmosferë shumë të bukur nëpër rrugët e qytetit me makina të cilat qarkullonin nëpër shëtitorin e lungomares me flamuj të valvitur. Me flamurin shqiptar të valvitur, në fakt për shkak të temperaturave shumë të larta të treja fan zonat të cilat janë disponibël për qytetarët për të ndjekur ndeshjen në natyrë nuk janë frekuentuar sot nga qytetarët e Vlorës për arsye të temperaturave shumë të larta, por janë disa lokale ose bare siç mund themi në qytetin e Vlorës, të cilat janë të frekuentuara nga qytetarët vlonjat, por edhe nga turistë. Në këtë moment sapo ka nisur ndeshja, pothuajse të gjitha lokalet Vlorës janë të mbushura me qytetarë të cilët dhe me sportdashës të cilët janë në mbështetje të skuadrës kombëtare. Unë do të përpiqem që të kem në fakt një prononcim nga të gjithë ata që janë duke ndjekur ndeshjen sot pikërisht në këtë ambient. Pikë së pari jam duke parë, duke dinë nëse operatori mund të më ndihmojë, një person i cili ka veshur bluzën Albania. Në fakt më duket si huaj, hello. How are you? Can I ask you something? Yes. I'm seeing that you are wearing the shirt. Yes. Where are you from? From the Netherlands. Okay. Yeah, for the game. Yeah. Inspiration, can I ask you? And first of all, who is the winner? I hope it's Albania. Albania. Yeah, I hope. But the what zeg je? Hoe zeg je de vorige wedstrijd? The prever game, the game before this one. It was a nice sphere overall, so yeah, I hope they win. What about you? Can you say something? You are with Albania too? Where are you? We are all from the Netherlands. Yeah, now we are here, so we are for Albania now. When we're back in the Netherlands, we are for the Netherlands. Thank you very much. Siç e shikoni Ilir, në fakt jo vetëm qytetarët e Vlorës, por dhe sportdashit e Vlorës, por edhe shumë të huaj janë mbështetës në fakt të kombëtares shqiptare.